Orkestra filarmonike më e vjetër dhe më e famshme greke, Manzaros, ofroi një spektakël mes ditën e kësaj të premteje në sheshin Skënderbej përmes një koncerti të organizuar në ditën kombëtare të Greqisë. Në 200 vjetorin e revolucionit, banda e Korfuzit në bashkëpunim me Bashkinë e Tiranës dhuroi tinguj të veçantë përmes instrumenteve frymore dhe membranofone, origjinat e cileve datojnë që në mesjet. Shoqëria Filarmonike e Korfuzit interpretoi këngë të përzgjedhura greke që krijua një atmosferë ndryshe e që mbajtën mbërthyer shumë qytetar. Maestro i bandës Manzaro, Sokrati Santhis, tregon për Vision Plus se marrëdhënia mes Shqipërisë dhe Greqisë është e fortë dhe se përcjellja e mesazheve me fokus demokracinë është e rëndësishme. Faleminderit ambasadës greke në Tiranë dhe Bashkisë Tiranë që na lejuan të performojmë sot në ditën kombëtare të Greqisë. Sot patëm një program të tërë, një koncert që jepet rallë në për të gjithë botën. Mesazhi kryesor është se liria dhe demokracia janë çështje që janë pjesë e objektivave të përbashkëta shqiptaro-greke. Marrëdhëniet mes dy vendeve janë shumë të mira. Anthis shton se vizitat në Tiranë nuk do të mungojnë edhe në muajt e vitet në vazhdim. Ne kemi qenë edhe herë të tjera këtu dhe jemi të mrekulluar. Kemi shumë ftesa nga drejtues të ndryshëm bashkish dhe institucionesh dhe i përgjigjemi pozitivisht pa tjetër. Godina Akademisë së Arteve do të ndryçohet me ngjyrat e flamurit grek. Ndërkohë, për ditën e pavarësisë së Greqisë, festimet do të vijojnë mëtej në katedralen ortodokse. Lufta greke e pavarësisë, e njohur gjithashtu si revolucioni grek i vitit 1821, shënoi fitoren e revolucionarëve grek kundër perandorisë osmane. Prej dy shekuish, 25 marsi është kthyer në një fest kombëtare.